Ja, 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 te kry, unë tani te kry. Që, që kryeministri Albin Kurti, ja bëjke Hashimit, po shkon ti po zgërllihesh atje me, me ata daçishat e me ata. Që kush o kjo? E ky çka tu bo? A fakt? Mus. Po, unë se ku fotografu. Ja, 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 pret, pret, ja, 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 ja. Po, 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 po. Pret, pret. Që e djali i shpihunit. Pse po thonë djali i shpihunit? Se shpihun babën. Çka mi thonë, a po patriota? Jo, shpihun e ka. Po dole më ai prom me Koran Muratin në Facebook tha, ka vdek baba tha. Po. Po janë akuza të Betona i kam 500 emna, të vërtet, me emën me mbiemën, njerëz që kanë punu për shërbimin e Serbisë. Jo njerëz që janë shku e i kanë nalë policia, po njerëz që ka pos zyrtarisht lejen e revolës edhe dokumentin që kanë punu. Edhe se shpejti ku mi publiku. 500 janë. Po, Qëre ky zotnia, ky është gazetari, shumë bukur i tha. Shumë bukur i tha, qëre. Vetëvendosja është ma terroriste se Lista Serbe. Pse i thot ky? Ma lup moshkull se Asdreni që ky është. Po, ja, ja, ja. Bash moshkull ma lup. Ja, ja, ky o konë që ato ka hangër një kazan me ta. Mus, mus, mus. Po, po, po. Ja, ja, na dhe vesh të kry. Ja, unë jam të fol. Kur të kry, unë e fol ti. Po, po, po. Vesh pak. Asdreni o konë një parti me ta. Qysh jena konë në luft bashkë, po ti e konë tjetër kur, dhe që teren jena konë bashkë. Po, Qysh po, me identifiku të di edhe unë, u kry. Do me thonë i ka thonë, pse i ka thonë terroriste? Se ju lutna, o popull, o njerëz, a jeni tu pa, o institucione, çka jeni të Kosovës, e kanë gju me zullë parlamentin. Mu, spjegoma ti kur gjuhet në institucion me zullë. A jam lënë me folë Po, po le, spjegoma po. Që lëmë folë një argument, po, po folim një argument. Sami Lushtaku. Ja, mos, mos Po, ti s'ki nevojë me me dëgju mu ça foli. Sami Lushtaku. Në kohën kur njerëzit në kohën mas keqit të desh gjaki pra dhe të luftu, ka blet tokë. Jo, Sami Lushtaku, thot, ku ka drejt Sami Lushtaku me thonë? Të në të rona për mos? Po. Unë e di më shumë ka foli. Ku ka drejt me thonë Sami Lushtaku edhe ky, unë e ngrej zhag ose është tradhtar Albin Kurti. Jo, unë s'kom thonë ngrej zhag, ti po thu. Ai ka thonë, ja, ja, ti po, ti po thu unë. Ai po thonë, unë s'thom, ja, ja, unë s'thom, se unë ja dokumentat, ja, ja, për me ngrej ja, zhag është shteti. Sami Lushtaku e kom një thonë e ngrej në zvarr, E se di, unë s'kom Albin Kurti me në zvarr, po po se. Ka thonë, ata që nuk e respektojnë kushtetutën, nuk e respektojnë gjykatën, se ka thonë se unë me fakte, rrit kallzoj me fakte. Çka ka thonë ky zotnia? Me vra Hashim Thaçin sot nuk është krim, është akt çlirimtar. Qëre, rrën gjinovsi. Edhe kjo është e rëndë. Ka... Edhe kjo është e rëndë. Qëre, që ka thonë me fakte une. Baba i tij uzurpator.